qëllimi i kësaj ministrie është të krijojë ekipe përgatitore nëpërmjet të cilave do të inkuadroj panorët vendas për zbatimin e decentralizimit. Tash për tash, decentralizimi ka mbetur endin e ajrit. Domethënë te Peter Fethi te Sadri Ferati, me ekipet përgatitore ai po përpiqet të zbresë këto. Dhe duhet t'i thotë jo inkuadrimeve, jo inkorporimeve në këto ekipe përgatitore. Ne u bëjmë thirrje Refik Halilit, Selver Fezës, Besim Arifit edhe Pajazit Ramadanit dhe të gjithë të tjerëve që kjo ministri po ju ofron punë për ta kryer decentralizimin që të mos shiten për 500 euro dhe t'i thonë jo decentralizimin. Ky pleh që e kemi hudhur sot këtu para ministrisë së tij është produkt i Sadri Feratit, të cilin bashkë me disa banorë të Vitis po ja kthejmë në shtëpinë e tij në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Është pikërisht ky Sadri Ferati, i cili nuk e bashkoi Mitrovicën si kryeshef i ekzekutivit atje, i cili humbi zgjedhjet lokale në Mitrovicë në nëntorë të 2009-s dhe tash për mision e kohë që t'i bëjë shumë Mitrovica të ndara anë e këndë Kosovës duke filluar me Vitin. Nuk kemi nevojë të presim për vlerësimet e historisë për me e kuptu që Sadri Ferati dhe të përfundoj në plehrat e saj. Gjithsej, du më të organizata jo që veritari janë deklaruar me vullnet dhe dhije se janë të tëndër kënimit të komunës e të Kërkotit dhe se nuk dhe të apranojnë asë në mirë. Gjithashtu edhe shumisa që qytetarëve të komunës e Vitis janë tëndër këti procesi antikomtar dhe antishqiptar. Decentralizimi në këtë mirë nuk është asgjë tjetër veç se një ndytësi, andaj këtë plehë të cilin Sadri Ferati ka sjellë në Viti, ja kemi këti prapë, sepse është i ti, nuk është i publik.